Tom Pipero është nga mjekët më të dashur jo vetëm në kryeqytet, por dhe më gjerë. Ai fitoi simpatinë e publikut dhe ishte kryefjala gjatë periudhës së vështirë të COVID-19. Dr. Pipero është nga ata mjekë që nuk e ka humbur besnikërinë ndaj parimeve të Hipokratit, për të cilat është betuar thuajse 40 vjet më parë, teksa përfundoi shkëlqyeshëm fakultetin e mjekësisë. Të qenit një infektolog erdhi shumë rastësisht dhe jo prej zgjedhjes personale. Kështu do të ishte për këdo që kishte një familje të madhe si Pipero, ku të ndiqe pasionet ishte një luks i pa arritshëm, sidomos kur e drejta për studimet e larta nuk ishte një mundësi aksesueshme për të gjithë shqiptarët. Ndaj, kur 18-vjeçarit i doli e drejta për të studiuar mjekësi në vitin 1976, ai nuk u ndje, edhe pse në mendjen e tij fshihej dëshira për të studiuar filozofi. Njëjt ndodhi edhe me emërimin si mjek në spitalin ushtarak, ku vendos pa dëshirën e tij në radhët e forcave të armatosura, e më pas do të shkonte në një tjetër repart ushtarak, në Ndrojq. Me dëshirë të madhe, ai vazhdoi studimet pas universitare, ndërkohë që më vonë do ta shihnim atë pedagog apo zëvendës dekan. Pavarësisht vështirësive dhe sprovave të jetës, Pëllum Pipero nuk i humbi veçoritë e tij humane, duke e bërë më ndryshe nga shumë mjek të tjerë. Portreti i tij nën bluzën e bardhë ka në to bërjen një me shqetësimet e pacientëve, thjeshtësinë në komunikim me to, duke përcjell pozitivitet dhe besim. Këto pozitivitet e shohim te doktori edhe jashtë dyerve të spitalit, apo përtej i bluzës së bardhë të doktorit. E shohim në çdo foto të tij me familjen, udhëtimet me njeriun e zemrës dhe miqtë. Do t'i jemi njoje për doktorin i cili është drejt për drejt në studio dhe besoj që morën më të mirën tënde. Jeta jote është e gjatë, e mbushur me familjes dhe profesionit, por minjoje pa fund për ty. Faleminderit shumë, unë jam shumë minjoj, sepse sincerisht, sa do t'isha përpjekur ta kisha bërë vetë, kaq mirë dhe kaq, do thosha, thjesht dhe kaq do me thënë se nuk do ta kisha bërë atë përshkrim të shkurtër, po shumë të plot dhe kuptim plot të jetës time. Kush ju një personalisht, ne edhe në backstage ka humor e batuta në majtë të gjuhës, fat kush e takon nga afër, e ka vlerësuar gjithmonë që Pëllumi ka qenë me këmbë në tokë, që nga ndjekja e ëndrrës për të ndjekur profesionin e vet, por edhe këto vite. Çfarë të ka bërë ti është gjithmonë humanist? Edhe pse ke prekur suksese dhe arritje profesionale, ti jesh me këmbë në tokë, një atribut jo të gjithë kanë sot. Po unë besoj që ka disa komponente që të bëjnë të jesh me këmbë në tokë ose të njohësh pozicionin tënd apo veten tënde ku je dhe si ndihesh apo si je. Besoj e para është origjina, sepse origjina e familjes është shumë e rëndësishme, pra ne trashëgojmë diçka në genin tonë. Pa e patur atë lloj trashëgimie është e pamundur për ta manifestuar në jetë. Së dyti duhet rrethanat që kjo trashëgimi të manifestohet. Së treti, besoj fort duhet profesioni. Dhe profesioni mjekut është një profesion i cili edhe kur ndoshta nuk e ndjen, në një farë mënyrë të detyron ta ndjesh dhe të jesh njerëj. Pra, të jesh mjek do thotë të jesh njerëj, të jesh pranë njerëzve, do e mos të jesh humanist, do e mos të japësh më të mirën e mundshme, edhe pse mjekësia sot nuk është mjekësia që mbaj mend unë para 40 vjetës, apo para 50 vjetës, në diska tilë, sepse ka ndryshuar shumë, ka evoluar shumë, ka evoluar në aspektin e rritjes së kërkesave të komunitetit, të qytetarëve, ndaj mjekësis në përgjithësi dhe mjekut në veçanti, por dhe kërkesat e mjekut ndaj vetës, ndaj mjekësis për të shërbyer më mirë pacientit. Ndaj them se këto kanë qenë ndoshta 3-4 faktorët kryesorë që kanë ndikuar. Nuk dua të më njanoj dhe një faktor të fundit ndoshta, ose ndoshta një nga faktorët tjerë që prapë që e kërësor, dhe të thosha kontributi, apo dhe të thosha afërsia që më keni ofruar ju gazetarët, ose më nësësi më jeni imponuar për ta shprehur Pëllumi veten. Pra unë mendoj që edhe kjo, apo dhe kjo është një faktor shumë rëndësishëm, media, gazetari, ndoshta ka qenë një pjesë shumë rëndësishme e vlerësimit të mjekëve në përgjithësi, po dhe time në veçanti,
për të mos ardhur pasaj të Covid-i, i cili ishte një, apo e cila është një, dhe thosha një situatë unikale, që do të uroja me shpirt të mos përsëritej më kur, po e cila faljush, ndoshta edhe rastësisht, ndoshta edhe për shkak të profesionit, nuk e di, më ndoshta më evidentoj. Por gjithsesi, dëshiroj që të ngelem plumbi që kam qenë, edhe në aspektin profesional, edhe në aspektin njerëzor, dhe besoj edhe ju do kontriboni duke mos më lejuar të gaboj. Në fakt, edhe minjore ndërsit është një atribut shumë i bukur, jemi bashkë në këto rukëtime të përditshme, mjekësi, media, televizion. E përmendë Covidin në insert të pam disa herë me maska, sepse ishte një kohë të çmendur që ndoshta do të na duhet vite ta kuptojmë vërtet çfarë ndodhi. Por tani që duket sikur ka mbaruar, çfarë lehtësie ka për Pullumbin? Apo ka gjithmonë një alert që ndoshta kjo situatë mund të rikthehet? Nuk e di nëse e ke ndjekur, po TikToku, aty ku bëhet nami dhe gjithë bota është, njerëzit janë terrorizuar nga pami që vin nga Kina. Atje duket që situata është kaotike, ajsa njerëzit po ha mendojnë që ndoshta do të ketë një tjetër trokitje të frikshme të një jete të izoluar. Së pari mendoj se... Duhet të trëmbemi ka... Së pari të pak të në tek neve, ka mbi një muaj gjysmë që neve nuk kemi as një rast të ri të sëmur me Covid, për rast të ri të sëmur me Covid, edhe pse kemi rast të infektuara, por pa i manifestuar sëmundjen. Kjo është eksperienca, apo si thuash, praktika edhe në vendet të tjera të rajonit, po dhe të Europës. Pra, ka raste pozitive, që kalon në formën e një tash të quajtur apo një lloj si një grip i zakonshëm, me 2-3 ditë një temperaturë apo i kolle lehtë apo një kputje dhe 2-3 ditë dhe kalon. Ndërkohë që sipas meje ose në opinionin tim, pandemia është në situatë ditë e saj të fundit si pandemi. Për mua ndoshta fundi i këtij viti, ndoshta fillimi i vitit tjetër, duhet ta deklarojnë pandemia e mbyllur. Pra zyrtarisht nga organizata botërore. Besoj fort, sepse ka shumë faktorë. E para, nuk kemi të bëjmë me një virus të ri. E dyta, mundësia që ky virus, mundësia flas shkencore, hipotetike, sepse gjithçka mund të ndodhi, mjekësia nuk është shkencë eksakte. Mjekësia nuk është matematik. Pra, gjithçka mund të ndodhi, por shkencërisht duke arsye që ky virus të psoj më në këtë periudhë të tanishme mutacione të qëndrueshme apo të forta, të cilat e bëjnë virusin të cilës si një virus pothuajse tërësisht i ri. Pra, e ka kaluar këtë fazë ky virus. Ky bëhet gjithnjë më i dobët. Mund të ndodhi në rast se ky do të ngelet midis nesh, mund të ndodhi mbas 7-8 vjetësh apo 10 vjetësh të ketë një, si thua, rikthim të lehtë, gjithsesi jo po. Po, izolimi me pamje që po na vin nga Kina, por, nuk ka shanse. Por nuk ka shanse më të ketë izolim, nuk ka shanse më të ketë detyrim, nuk ka shanse më të ketë mbyllje. Pse i them këto me kaq siguri? I them sepse në radhë të parë e njohim virusin. Në radhë të dytë ka shumë studime, po shumë studime, ka shumë evidenca që dëshmojnë se efikasiteti i atyre masave, edhe pse, po e ripërsis, edhe pse, ishin të domosdoshme për atë moment, ishin të domosdoshme për atë moment, pra, por ka shumë evidenca të se dëshmojnë se efikasiteti nuk ka qenë ai që pristim. Ndoshta, jo në këtë studio, po në studiot e televizionin tuaj, e kam thënë herët në fillim të kësaj pandemie që ajo që tentojmë me mbylljen, ajo që tentojmë me këtë që ta shoqëruajtë në thojza karantinë, atë që tentojmë me distancimin social, ka një efekt. Efekti është ta shtrim pandeminë në kohë, të mos hasim kulmin e saj në një për një kohë të shkurtër, sepse ajo të zënën të vret, të demoralizon, domthonë i tekalon të gjitha kapacitetet për ta përballuar. Pra, në fund fundit ne arritëm ta shtrim pandeminë në kohë, për të pasur mundësi që ta përballonim. Po, a bëm diçka ne gabim, doktor, tani që jemi të qetë në analizat edhe mjekësore dhe profesionale dhe si tim, si skuadër? Ishte diçka që nuk duhesh e bër ose që nuk dha rezultat? Nuk flas vetëm për mjekësinë shqiptare, por në përgjithësi. Ja u thash pak më sipër. Tashmë evidencat dëshmojnë që të gjitha masat që kemi marrë, ju thash, për periudhën të domosdoshme. Okay. Por ka shumë diskutime se sa efikase ishin. Pra, në raport me pritshmërinë nuk ishin ato që prisin, sepse neve themi, u mbyllë brenda nuk smuresh. Jo, mori ose smuresh, infektohesh, sepse dikush do dali, do marrë ushqime, dikush do bie. Pra, jeta vazhdon. Kontaktet sociale do vazhdojnë. Pra, ne themi që dhe në rast se in extremis ndodh një e dytë si kjo, nuk do ketë më
sepse është tashme vërtetuar që nuk ishin të, të nevojshme, ose nuk, jo, ishin të nevojshme, ishin domosdoshme, po nuk dhan në raport me pritshmërin atë që prisin. Ndaj dhe nëzitimi në ki tashme, natyrisht unë nuk kam të drejtë të gjykoj, as të para gjykoj, ata e din vetë çfarë masa është marrë, në opinionin tim si mjek, si specialist i fushës, them që masat e marra nga ata në këtë periudhë nuk janë të domosdoshme, nuk janë të nevojshme, madje në vend ta përmirësojnë situatën e bëjnë më dramatike në aspektin tjetër, jo në aspektin mjekësor, por në aspektin social apo ndoshta edhe politik. Tu është në fakt edhe në aspektin social dhe politik, kur i thash shumë miqve të mi që kam doktorin, të gjithë më pyetën për këtë, sepse thash videot virale në Kinë janë shpërndarë shumë dhe njerëzit ta mendojnë. Mendoj që një nga momentet më të vështira personale tuaj, por edhe të mjekëve që luftuan me shumë heroizëm, ka qenë skepticizmi, ka qenë paragjykimi, kanë qenë teoritë konspirative, kanë qenë këto momente ku njerëzit disa dilnin dhe rrëzonin punën tuaj që ju ka mërzitur në kohën e pandemisë, teoritë konspirative, që ndonjëherë bënde që sharake, ndonjëherë bënde shumë virale. Në kohën ton, ku komunikimi midis njerëzve është bërë shumë dinamik, ku rrjetet sociale dominojnë përditshmërinë tonë, ku, edhe japin zë të gjithë. Po, japin zë, ku teoritë konspirative bëhen pjesë e përditshmërisë brenda një kohë relativisht të shkurtër, natyrisht që teoritë të tilla konspirative të tipit shok të mi që i kam edhe sot shok, më thonë, doktor, hajde sa kam bërë fotografi, kam parë një avion duke flituar natë që shpërndante virusin mbi neve. Kjo ka qenë një nga teoritë në fakt, po, që shpërndan nga ajri. Po unë kam shok që njerëz të ditur që më nxjerrin fotografi, ose kam pasur fatin të ballafaqohem me disa nga këta personalitete apo persona që merren me teori konspirative, praktikisht që kush bëri vaksinën, ka çipin e tash do gjurmësh do bëhet ashtu ose ne kemi në telefon ose në fillim të në fillim të 2022-shit kush bër vaksinën do ndrojë do bëj këtë. Pra këto i dëgjuam të gjitha dhe ju thash natyrisht që natyrisht që më ka ardhur keq, nuk kam mërzitur sepse i mirë kuptoj edhe ata e kanë profesionat po në fund të fundit. Por nuk mund të, nuk arrit të kuptoj dot fjala vjen pse duhet kënë aq shumë ndjekës dhe pse duhet të vlerësohen aq shumë. Më është dhënë mundësia për rasti që në një emision prapë në media të them që në disa vende i ndaluan me ligj teoritë konspirative, sepse për mua personalisht nuk ishte absolutisht pozitive infodemia, teoritë konspirative. Nxjerrja çdo ditë or basore vdiqin kaq vdiqin aq pse thash nuk janë këto që duhet i servirën qytetarët duhet i servire do e mos informacion për situatën, informacion për vigjilencë për sëmundjen dhe këshilla se si të mbrohemi. E mbi të gjitha këshilla se si ta përfshijm komunitetin në atë që quhet plan veprimi apo mundësi veprimi për ta parandaluar apo për ta minimizuar sëmundjen. Ndaj them që në këtë situatë ndoshta politika dhe mediat mund të kenë bërë më shumë për t'u dhënë më pak hapësirë mediatike të tilla teorive konspirative. Gjithsesi, neve tashmë jemi mësuar, i kemi aty dhe duhet doje mos të bashkëjetojmë me to, duke gjetur argumenta për të thënë të kundërtën e atyre ose atë që nuk qëndron. Po, si ishte për mozën, Mario Genardën, për babin, gjyshin, partnerin e jetës, të ndanin këtë situatë? Sa mera kishe ti për ata në këtë kohë? Ke qenë dhe gjithë kohës në punë, edhe së lojsa dite je pothuajse në punë. Kanë qenë gjithmonë support për ty? Kanë qenë gjithmonë me ty? Ja them sincerisht që... Ka thënë shumë bukur, nuk imaginoj jetën pa mozën, për shumë, kemi qënë gjithë kohës bashkë, moza bashkëtja e doktorit që e përshëndesim nga ekrani. Është fare e vërtet, i kam pasur mbështetje të fuqishme, mozën, Marion, Genër, po sidomos Milën dhe Enean, i kam pasur absolutisht mbështetje të fuqishme, ata nga largë gjyshi, ma dje në i moment të fillim të pandemisë, Mila dhe Enea dollë dhe me i pankartë atje që ne doja dalim, i kam pasur mbështetje të fuqishme, por dhe merak shumë të madh. Ditët e para, javët e para ka qenë shumë e vështirë në kuptimin e birë të fjalës, bashkëtesa, si do bashkëtonim, si do rrinim, nuk është kaq e thjeshtë.
ne tashme kemi tashme u mësuam edhe na duket sikur aty e kemi po ndodhi prap nuk ka ndonjë problem, por fillimi ka qenë i vështirë. Dhe pa ata, jo unë, po dhe kolegët e mi, pa suportin e familjes, nuk do t'ja kishin dalë. E mbi të gjitha do t'ja them sinqerisht këtë, pa mundësin që na keni kryuar ju për të komunikuar me qytetarët, por direkt ose indirekt për të komunikuar edhe me politikën dhe politikë bërësit, nuk do e kështë dalë. Fal suportit familjar, fal hapsirës në kryot juve, fal mirë kuptimit politikanve, por do thosha, edhe fal qytetarve që e absorbuan këshillat ju dhamë, na mirë kuptuan, na dëgjuan, neve ja dolëm dhe besoj ja kemi dalë bjaftë mirë dhe shumë mirë. Spitali Ushtara ka qenë romanca juaj, vendi ku takuat, vendi ku shkëmbyet atë energjinë dhe ja ku jeni sot, prinder, gjyshër dhe ndani edhe ruani fort dashurin. Ta mendoj që do gjeje dashurin e Spitalin Ushtara marzi apo ndodhi ermal dhe pik? Nuk e di, Spitali Ushtara në kohën që unë isha student, ishte ëndër, ndoshta për shumë student të brezitim, sepse kishte një emër shumë të madh. E madje kur kam vajtur atje, nga ndoshta institucionet më të vlerësuara. Po, ishte shumë vlerësuar kur kam vajtur atje për herë të parë ato korridorët e shtuar me qilima të kuq, çdo gjë rregull, shumë rregull, madje mjekët shumë autoritar, gjithçka ishte diçka që e vështirë për ta konceptuar, po të shëjarë dhe shumë e rëndësishme kur bësh e pjesë e saj. Ma dje, para disa ditësh isha në Spital Ushtarak, takova drejtoresh në rejtë cilën në gjithash e përshëndes, dhe pashtë e Spital Ushtarak por gjallëroj, por rigeneroj, po bëhe përsëri, po bëhe shumë i mirë, po bëhe vërtet shumë mirë. Por në mjekësi nuk kam punë të lejta, ka dhe vështirësi. Më mbaj mend për shembull, u sa po kisha filluar mjekëri atje dhe një ditë në mëngjes korridoret e spitalit Ushtarak u mbushën me sa fletë rrofe, falënderimi për mua. Ju e nuk e mbani mend. Edhe u bën xhelose, më duket thon gojat e mira në Tiranë që kisha aq shumë fletë rrofe, vlerësimi për pëllum piperon, sa që njëri thon na nxiu jetën, vetëm pëllum pipero. Ata heqën nga Spitali Ushtarak ta çojnë në një vend tjetër. Edhe bën më hoqur, po bëhet më hoqur. Dhe ta qojmë në ndroqë, ta, se ngeli duke marë dhe për lavdërimi. Dhe për thënë të vërtetën, unë isha mjek fare ri dhe absolutisht s'kisha bërë asë shereku në atyre që shkuarin pacientës, sepse ishte pa mundur, puna ishte e kolegve që gjetë aty, se ishin super mjek të tërë. Po gjithë si, nuk e di, më mori si për mbarë, po më dori për keqë. Edhe përfundova repartë u shtera, kështë. Dhe pastaj erdhi Moza, e cila studionte për ifemeri dhe kështu gjërat që duan pastaj të kalonin. Edhe Moza ka pasur një probleme, natyrisht, kur bashorti e pëson disa trauma, edhe e pësoj disa trauma në thonjës atë të kësaj, por i kishte jeta. Ashtë e vështirë të bashketosh në profesion, doktor, pra kur të dy partnerët janë brëndat njëtës profesion? Nuk është e letë, me besoni mua, nuk është e letë, mjekësia është bërë shumë e vështirë, aqë më tepër kur janë të dy partnerët të përfshirë në fushën e mjekësis, nuk është e thjeshtë, është mjaftë e vështirë, sepse mjekësia nuk ka orarë. Mjekësia nuk ka orarë, nuk ka asë ditë, asë natë. Telefoni jote është 24 orë. Covidi e provoj, juve, asë kujtë nuk besohet, asë mua nuk më besohet. Po, unë nuk besohet asë kolegët e mi, kur më thonë që kemi pasu kaj si të të tërë, kishëm në atë ko, kaj shumë telefonata, kaj shumë mesaje, kaj shumë SMS, kaj shumë, dhe në 24 orë është e pa mundur të ledzosh 1300 mesaje, të këthesh 1300 përgjithë, të këthesh këtë unë qita telefonata, të japësh këshila, të japësh mjekim. Ja o themë sinqerisht, eksperienca jonë është unikale, ndoshta në Europë, po për ndoshta e më gjithë se Europë, eksperienca e Covid-i Shqipëri, guximi që kishin mjekët për të trajtuar në distancë pacientët, dhe mirë kuptimi që kishim nga ministria, si të thuash, për të nalejuar dhe për të nalicensuar në thonjza, ishte për të marrë shëmbull. Fal këti guximi, fal këti mirë kuptimi, fal këti bashkëpunimi, ne mundëm të dalim. A dëgjonë këngë, doktor Pëllum Piperon, dëgjonë tha dhe çfarë këngë është, për shëmbull, një melodi shpirti është kjo ta një, dëgjonë pak? Jo, unë dhe tashti kam shumë emocione. Për fatë keqë, unë nuk kam vesh muzike, duhet të thënë, edhe pse i matë ka qenë këngëtar popullor me emër në Skrapar, nuk kam vesh muzike,
por kur këndon Vaçezela, mua më bëhet trupi edhe këtu e ndjej kështu, si thua, miza komplet, edhe ndoshta mbushën syt me lot, po kur i këndon Gjyshes apo Gjyshes për fat të mirë, pse jo? Është një tjetër ndjenjë, është një tjetër ndjenjë sepse unë jam vetë Gjysh sot. Dhe pa u bërë Gjysh, kur nuk e kisha kuptuar si ka mundësi që fëmija e fëmijës duhet aq shumë, si ka mundësi që ti harron fëmijën tënd përpara fëmijës së fëmijës. Dhe kënga e Vaçezelës më bën ose më duket sikur i kam nipin dhe mbesën këtu çdo ditë. Vaçezela unë është unikale, ndoshta nuk i vjen më, ndoshta i ka ardhur dhe unë nuk e di këtë vendi, por sidomos me këtë këngën e Gjyshes mua më godet. Ty atë dhe ne mosha jonë natyrisht i ka ndjerë, përjetuar dhe ndoshta i ka investuar në një farë mënyrë në këtë vend. Po sikur fëmijët tanë ta ndjenin. Dhe këto emocionet ti përkthenin në përkushtim për jetën e tyre, kudo ku ata mendojnë se janë më mirë, por për këtë vend që duhet ta dinë të gjithë që ka nevojë shumë e shumë më tepër sot për ata se sa dje ndoshta për neve. Do të thosha që emocionet që përcjell kënga, emocionet që përcjell Mentor Xhamali do të ishin një ëndër e bërë sot realitet. A trishtohesh, doktor, kur shumë të rinj, sidomos në fushën tuaj, largohen nga Shqipëria? Ju e keni menduar largimin nga Shqipëria, jeni shumë i vlerësuar dhe mund të ishit super i paguar në çdo vend të botës. Unë kam parë dje një postim në Facebook të një, nuk jam bajë më themin, atë që kështë postuar, kështë nëzirë një grumbull me pleq, një 10 apo 15 diku në i vend, su, jashtë duke ndetur, dhe thoshte, si kur ky grumull ishte, mos ishte me pleq, po ishte me të rinj. Qa do thot kjo? Kjo do thot që Shqipëria po plaket, dhe kjo nuk është lajmi mirë. Shqipëria duhet të ndërtoj strategji për të mos u plakur, dhe kjo është imperativ i kohës. Shqipëria duhet të bëjë gjithë shka që ti motivoj të rinj për të ndëjtur, që të mos e plakim këtë vend para kohë. A më është dhe mua mundësia për të ndëjtur jashtë? Po, shumë herët madje. Kam pasur fatin tim shumë herët, edhe në Amerikë, edhe në Itali dhe kudo në Europë bashkë me familjen. A ka thënë Moza, pëllum, duhet të ikim tani? Moza Bilel, le të dëgjoj tash ti, kur kemi qenë për herët para në Itali, kishte marrë dokumentat e profesionit për të ndëjtur në Itali. Dhe jemi kthyer të dy bashkë, mbasi e biseduam dhe u kthyem të dy bashkë, sepse kam menduar dhe vazhdoj të mendoj gjithnjë që neve i kemi të gjitha mundësit ta gjejmë veten brënda vëndit, por naturisht nuk mund të bëhem brënda ditës gjitha gjerët. Më është dashur 20 vjetë të jem pëllumbi dhe shpesh herë, do thoni juve 20 vjetë, jo po vuajti për këtu. Të gjo, jeta nuk është fush me lullë, askund. Kudo duhet punosh, kudo duhet përpijesh, kudo duhet sfidosh, kudo duhet konkurosh. Nuk ka diskutim. Por ju them me shumë dashamirësi studentëve të mi tashti që unë që kam 40 vjet mjek apo ku diun 15 vjet apo 20 vjet pedagog. Sot vlej 4 fjali apo 4 këshilla. Po nuk është e lehtë 40 vjet ti mbledhësh në 4 fjali dhe ato 40 vjet eksperiencë timen ermali apo dikush tjetër ti ketë në dorë dhe të mos kthehet mbrapsht 40 vjet, por përkundazi ti ke 40 vjet në dorën e tija. Mua mi ka dhënë parasit e mi, pedagogët e mi, kolegët e mi, që një pjesë e madhe të nuk jetojmë më sot. Kështu mundojmë të japë dhe në tjere. Por, sinqerisht, duhet të them dhe njëherë, që vazhdoj të jenë besim plot, që ky vënd mund të bëhet dhe duhet të bëhet nga ju, pasar si tanë. Dhe ne duhet të dim të ju motivojmë që juve të adoni ashtu si parasit tanë e ka ndashur këtë vënd. Ndaj dhe Mentor Xhamali, jo vetëm më prek, po sinqerisht moshën time më përqaj. Absolutisht po. Dhe ndoshta edhe Ardit Xhebrea duhet të certifikonte këngën e Pëllumbit. Mbas Covidit ja vlen ta dëgjosh Arditën, dëgjosh pikërisht këngën Dimra si Dimrova sepse besoj që e kaluam pandemin. E kaluam, por i merre me humor ato video, foto, ke qenë protagonist, hero, çfarë? Jo, sa meme ka pasur për mua.
të mira, të këqia, ku di unë të tëra. Kush mërzitesh më shumë në shtëpi, apo të gjithë keni këtë shpirtin sportiv? Se, jo, të thash, ti e ke shakan në majtë gjuhës, po djali, vajza, po, moza... Babi shpeshen më thoshtë, babi, djali më thoshtë shpeshen, babi, të lutem, mos dilë, më thoshtë, se nuk e drojdo të, nuk e drojdo të. Por pasaj, vash, u mësuan. U mësuan. U bë babi superstar. Po, gjatë pandemis, për çdo shqetësim të vogël, Ermal, e di çfarë lëre se do marrë doktor Pëllum Piperon. Edhe shkruheshe, e qënë dhe dhe një mesaj, duke shë sikur ishte qëtësia Angela Peristerit, një sugjerim misor i Pëllum Piperos. Kure pash në list, thash, karma Angela Peristerit. Dhe jo, edhe qorë, edhe pasy, edhe pa veshti e shfare, kur shef performancën e këngëtarëve tanë veçanërisht në manifestime ndërkombëtare si Eurovisioni, fjala vjen, njeriu shqiptar ndihet krenar. Nuk e di pse kjo vajzë më ka bërë shumë krenar kur kam ndjekur në Eurovision, kur kam ndjekur në Eurovision. Natyrisht, mosha ime anon më shumë nga këto këngë popullore, por kemi vajza dhe djem të talentuar, të cilët jo vetëm performojnë, jo vetëm gjallin emocione për shkak të muzikës apo të ritmit, por shpesh edhe për shkak të përmbajtjes, që rallë ndodhë sot, rallë ndodhë sot. Kështu që Angela është një nga ato këngëtare e cila tek mua si vërtet shumë emocione dhe ndjek me shumë e shumë knajsi. Dhe sa e shetë... më mirë që nuk e dija që juve e paskeni kaq shumë shoqe dhe do më si të thuash, keni shkëmbyer dhe eksperienca gjatë Covidit. Më kujtojnë dy të raste që më ka shpar, po jo më shumë, sepse gjatë leta e të vogla kishte, por gjithsesi e dua e përqafoj dhe e përshëndes fort. Është... Janë emocione këto këngë, janë... Absolutisht janë emocione dhe krenari personale në të gjithë. E qanë. Pasurin komptare. E qanë, kurse me qanë, në gjithë aspekte e qanë. Lumë ne që e kemi. Ne jemi në trokitjen e fund vitit, kaluam një vit që doni me shumë shpirti ishte i qetë, largoheshim nga çmenduria e pandemisë dhe shpëtuam. Ju tha që ndoshta OBSH do t'japi lajmërimin zyrtar. Por çfarë ju uron familjes sënde së pari për 2023-in, si bashort, si baba, si gjysh, dhe pastaj shqiptarve në këtë fund vit? Së pari ju uroj familjes time, po dhe gjithë shqiptarve, që viti i ri të na zër mirë, me shëndet, të gëzuar dhe të kalojmë festën e ndërrimit viteve të gëzuar të gjithë. Mbi shëndetin dhe mbi jetën nuk ka asgjë. Kjo është e para. Jetë dhe shëndet ju uroj familjes time, dashuri, mirëkuptim, mirëqenie, mbështetje reciproke pa diskutim fare, po një lloj siç uroj familjen time, uroj edhe të gjithë shqiptarët, të na zënë gëzuar festat e fund vitit, t'i kalojmë gëzuar me njëri tjetër dhe në krahët e njëri tjetrit dhe të mos ndahemi kurrë nga njëri tjetri, të mos lodhemi duke e mbështetur njëri tjetrin, të mos lodhemi duke e mirë kuptuar njëri tjetrin dhe të mos mërzitemi për gjëra të vogla, madje të mos mërzitemi edhe për gjëra të mëdha, se mbi jetën nuk ka asgjë. Çfarë mesazhi bën? E ndërkohë sinqerisht duhet t'ju them që si plumbi Shqipëria ka me qindra mjek të talentuar, mjek shumë të mirë, të cilët, duke mos bërë asi preashtim, të gjitha bluzat e bardha, mjek, infermier, personel mbështetës, ju uroj fat, ju uroj jetë gjatë, ju uroj suksese në punë, mirënjohje për ata që Covid-i nuk i la të bashkëtojnë me ne dhe respekt pa fund, e qofshin parruar, por suksese dhe urime më të mira për të gjithë bluzat e bardha të vendit tim. E të mos harroj një përqafim të madh, e shumë të fortë për të gjithë gazetarët e vendit tim, për të gjithë mediat e vendit tonë, e veçanërisht për ju që në prag të festave të fund vitit më dërguat ndoshta në çdo shtëpi sot. Ju përshëndes e ju përshëndes të gjithë, ju përqafoj të gjithë dhe ju uroj jetë, shëndet dhe begati e mirësi në familje. Ja, uroj me gjithë shpirtin të njëjtat gjëra edhe juve. Faleminderit që ishit në program.